Vai ne on? Miliardere i leshit, po e të përbohë. U, më shelë kaka. Moj që. Po hajde brez. A jeni vlajna ju? Halo! A jeni aty? A be që qenë s'na ha? Po sa s'ko ka be pale së shko? Ha qaj lidho se? A që ati jam dukosh? Po më që vujdu më kanë dukosh? A më ndalohet rrepsisht hyrja.